někdy přece. Pane Lůj! Jela mi moja gašta. E shë dhe vila, e thët e zezë në barti këm shtije. Po s'ka o bon këtë ej? Urgjo, jam ullë dhe pa mendaj. Po mendon? I vetë muar dhe në pëllë, si të sharush? Po e vëlloj ma mirë të e sharush. O, po for që ka këtë rëbëlluar he zotin arujt. Bash mirë që takova. Ka me folë diçka me ty. Falë. Ja kom vlu mene më martue. Po anë dhe martov, kush po të ndalë? Po, por besa nuk është letë. Nuk po munu me gjithë qikë. Qysh? Po e shehere ka të mplët qikë, amële? Po, po. Por ato që po mpilqejnë mu? Do gre me treguë nuk për pilqejnë. E ato që po mlusin, të na dështriga, dë galojka, që belevala në undrë me të shtiu e kime i morë rethet. A i pëmlusin për hanifin. E qa më bo? E la soj e ku ma fruar. Haj, zot ti narujt. Pa i tybe nuk e kesh as 20 kila me gjithë në lune. Më dukte që bele valha, fri ma kalentën e për të sinë e për pëlhurë. Nuk ma mur me anë e më ndolë, për a e më ndolë. Dhe më tha. Apo një e kabre në ala pere? Dije që zjorë e gjenemi të të mdjek për ty. Ty të thosh e zilë bre, po që i shflek të shika shqiptarit? Shkoj të pushtë prune. Kesh pas ke bo. Gjëna është ashtu. Ma mirë me ja prej me jërë. Paj, do gre me tërguhe, Hanifja nuk është qike keqe. Vetë sa trashët edhe pak. I ka sytë si të hutit. E di? Ka do qika i kanë sytë si dreqit. Paj, valo edhe mirë, po më vjenë masi po më dojka ka shumëse. Aj, lumi, ti, lumi, ty bile pa da dikosh. Qysh? Se ty nuk dën? Ja, ty, bas një përbe. Ka dal ti, ka dal.
Më kanë kalëzue se o esha Jusufajve, se pas ka shoqen 7 katune. Kom bisedu me do shok, e bele valha asoj do t'jam sy. Po kujna asoj, bre? O esha Jusufajve dhe? Valha ves një pas e marrë veti e nati. Po pse, bre, burë? Pse, a? Ngoj mirë se qka po të thëmë, bre, la. Shok jemi, dhe kanë besim ty. Ja e marrë që një nuk i thëmë veti mashkull. E kom zadet një ditë male që besa kam ven më kam prej. E fjalla më prej në fit halas për mund dhe më alë në veti. Pa i valaj më në pas vetë se si ka me më në tybë në kësha dit. Ja ha pasyt si kur tishtë arushe me hesap i thash. Po kush je bre fisnike? Ja jo. Tybë në disha zdia foli heqa jo. Kështë kësë që ka po të thëmë. Pa ja marojshë në s'ka me lomë. Se zemra flok për më digje dhe të më përguje për më shkon. Du me jasjumë si të me lypë se shë dy biletjet e shtek s'kam. E me bo mos me t'avon. A thërë qka bënd ti? Kurgju. E ja qëjmë si t'jirë, e t'jirë, e t'jirë, deri t'a japë këtë veron shpirë t'i hëmë zë ma keqë. A po t'a mërmenja me me t'ndimunaj sen? Ti a? Po i kishe mujtë me shkumë si t'për muë. Unë? Po ti? Kështë se qka po thëmë? Ndjerë ma ti mu hojshin, e unë që besa koftë, ku më të avonat larojnë e babë lëkët mësit një. Larojnë? Hej, po ti ka këshku largë, he burë. Anja po shkanë? Jo, nuk mundë. Po pse? Unë kam besin pëllot në ty. Nuk kam se qka me më shetë më për teje. E dhe? Unë sot dhe kam që unë parë mësit të shpija asojnë. Kune ej? O, është e Jusufajve dhe? Hoj, qem, bre! Këdal, këdal, mësë më prish! Se ty be nuk më kanë dhonë! Qka, bre? Po, kur ty s'ta kanë dhonë? Për mua se kanë me foli, haj me det, haj! O, këdal, bre? Po, ti këke krejt i trend për hojshën? Unë ko shqiptar, e birë shqiptare nuk unë përzijesh gjithë punë. Nuk kam se shkam shefir për ti. Nuk kam se shkam i baskujt. E du ojshën, e du ma thej për sekret gjenjon më madhon. Shok, jemi për atë nuk e lo. E që valoj, biloj, jasën ty që ty bën, kom e talon. Pushka tëp të boft, se ty besyni nuk ma trem. Ti e tranu pasha zoti, po e di bresa ka bile madhe që jemi na. A ish nuk o të ta marrë menja që kemi mashke edhe farën mja hup. Po ku na hup farën, ti e qenë birqeni. Ty e qenë birqeni, kësh vetë. Kof shfolë që nuk pas nga kur farorme. Veq e besa ke ima një zonin shumë shpet. Hubre lapiri, thijot. Hub shka të lukja ju e të allashtë të sume të. Se që besa s'ka me shku largë. Hub! Qen, qeni që lejë nuk dhe me hongër. Zot, qka është të ndodhë kështu me mu? Por e zëson të dëmëron pru të shpia soj, do t'i dalë për para, do t'i them. Lua qka jem, ta hangë të baca synin. Jo nuk bëna shtu. Po qysh? Jem a mu. Ti? E kush je ti? Nuk po me nje ha. Kam dalë me ndihmu. Me ndihmu? Edhe vetë kë kërri e mund është me marrë me menë se si është. Edhe anë e kom dash një qikë. Pra ndaj mund e me marrë me menë se që farë sytot e i. Dhe do të ndimaj. Mirë, nëse me ndimanën do t'jemi lumëtën. E si po ta merë menë me anisë? Po ty i bëndisha, zdi. Ndash ta ma mira me grabit e le del ku del. Jo, jo, ka kaluaj akua kër i kanë grabit. O qka me bo më rëvlo, kur zemra flok për më digjet e tëmë për goje për më shkën. Jëmë bo më rëvisoj, u shkrina krejt. U gajret he burë. Unë një ata mirë, e kom e ta nëzira qikë. Po me interesën me di se, e ke po në herë qikën. O, po. Dhe ke full me ta. Kushej? Po ti nuk e di se qfar qikë është aja. A e se ullë krytë më më shikua le më tjetër. E, sa nalt jam bona, ja. Kësura që ti këta, ku e ty t'ka po? Haj ty, be.
Ka përcen ka unë me kryt ngritur lartë si me kon të këshirë sërë ata balonat në hava. Topat me kryt nga thonë nuk i ullë sytë me këshirë se qka përbohet. E shumir, kjo me përcen. Unë ka me bo, qka ka me bo, ty ku me taku me ta. Pra, po dhe mu më taku me ta? Haj, me det për muhaj, po kam droj që ty ben ka me mujt me sjelë gënë, kanë mu më marrë dy komt. Hesh ti mu s'ki det, unë mësoj qka duhet me full. Shërë këtu, qka po tha, këtu nga të veti nuk pas kam shumë të ola. Dhe zatet unë ti me ta, kam atë mlu me marka, pa i ty bas shpijet i nuk kam u më dhinë për ty. Sa për atë e di vetë, unë do të abojti me ti bënja si të dush. O, sa për këtë ti mos ki gollë, dhe shta shë njëherë me këta dy sytë mi e haj me det për mu haj. Haj, tash të mos po vënumi. Nesë mbro matë presë këtu. O, tomë guja mjaltë. O, burri që të ka kebre. Haj, tash të mos po vënumi. O, më ndohu për mua më unë i të kuftë. O, që ka punë me to? E, po që qoni që është taj. E premtoa se të mi taku ma oshën. Shumë mirë. Vesh për më intereso me ditë se si kime buktë. Dilema mu këtë. Po ti, që ka punë ma tonën? Aji, më në zezuna. Ngu të thu se kanë hitë dresin në barë. E ndonë edhe i thash. Pa ki zemrë burë. Po, thaj. Kam zjarë me flok, jam duke vdjekur. Jaj, që ka punë ma ndë aji? Mi hopin sytë dhe me tha. Mos luj hajgore me muë. Tregom ti mu si e latë mas e mbromi. O, kur qysh. Ma në fund vendose me grabit. Me grabit? E kur? Ndoshta jo sonte. Jo sonte, jo. Po nesër mbroma sigurisht po. Kur nesër mbroma bje tiri, unë ku me utaku me mikun tim këtu. E ti vjen me vonë. Por e veshën me teshat e femrave. E pse në nëzi femën? Ti ki me lujtë rullin e ojshës. Kështu se pori kemi plëcu premtimin tim, kur të shkona i miku im, vjen... Po, mire ki, vjen a imi e në bën salot të dyve. Po, mos bëjt dhe ti. Kur ajt shkoj, unë e prap këthejim dhe shikot tash qa komendur. Ti jek robat e ojshës dhe me e mu. Unë e vishem tash ma ato roba, ku të vi lohi, ti thuj se ki me shku mi gabit ojshën. Mrekulli. Mrekulli. Vetëm ki kujdesë. Se me bo me na diktue, ka me na hongër drejsi të dyve bashkë. Dohet edhe me rezikun ka pak. Shiko, po vje dikush. Të pshifu dikun këtu. Kopila, po që në kini shtë jetë në bërë, po që ka bëmën e dhe këto? Ku zhej, me rruga ma qiti kënej. E tjetër ku i kalzan e këto? Ku gjini jo dhe pa tjetër ko me pilë një dreqë? Oj, lumi ti, lumi, po që ka ke botë të me mjekëm? Qëre, unë tash po shkoj dikon malë me pëshu, jo dhe ruë se bani zhurëm. Esni nga dalë dalë. Dalë nga dalë.
Tu nu mă avertezi eu cum. Ești mă sigole. Mă arăta și tot ieșa, e cu șeful de gulmal. Și cuides. Mă zgabă mă vult de șase de ani în zonă. Vetu îmi thui. Aha, ve aha, haide cu tu. Hai cucu. Po nu gândi ești corsi grubre. Po haide mă zgocată zi grot. A jeni këtu? Po, këtu jam. Vane u e pak. Ku është ajo? Ti pa të thonë që sonë të keme në zatet. A te qa kom thonë dhe kom i bo. Por me por duhet me kërku për ti që të kesh kujdes si pasilësh. O, sa për këtë ti mos ki gollë se ty bën kam e në ndikush. Vesh një herë tasha me këta dysyt mi haj me det haj. Tash ti re këtu e unë po shkoj me thirë. Ki vetë me bisedu me ta, dhe nëse mund është milion nëse në broma, me otaku me ta. Ta shpo shkoj e vi bashkë me ojshën. O, Zot, është të mundër. Oj, mirë, hëni, mirë. Oj, ty be kom drosin, kom me mujtë me sjelë gojnë. A je gati. A fral të e qube vëllë me ta. A gudu. Pol me një herë, se nuk jemi shumë ku. Po s'po di që ka me folë. Oj, oj, shëbre. Ahoj. Po ata mërmendja mu taku me muhe. O, valohi, biloj, pe aso e dite që t'kom po. E kom hum kryt. Jëm të mundu vetën ketë. Ani qka e? Pa i nuk... Falë mu në pas njetin me folë, se unë nuk kam shumë ku me hum. Po s'po di qka me thonë, haj mirë, unë e mirë. Kam me ndu e që jetëri me burë. O, valohi, biloj, trem jam bal. Po me ty s'po munde me folë se kam po më dridhen, si më pas ka për rima. Ti duhet me unger mish e me punu e pak. Ndo shta je lodh. Ha dhe pëmë, sa ato ju shqenë muskujt. Mus po e pinë duhonin, mus ga bë, se dha i të bënë dëmë të madhë. Po ku pe e diti këta ej? Po, pe radionit. Këto i kam suën e misionin mjeku jë këshilan. O, më ka lëllë mendimin ty, as buk nuk po munde me hongër. A di qka, bre djollë, mas mirë është me shkue. Po, a del edhe nëse mbroma me t'po? Nëse munde më dalë, veç më duhet me t'kallëzu se unë ty nuk muna me t'morë. O, mos fëllë ashtë të jeshtë shqiptara, monit këtë, po kush është taj, bre? Nuk e di, me e sapa i pesheri është, djollë i mire me shkullë. Haj me det, haj. O, valohi, gjallëne, aj me të shty t'y ndërë kurën. O, t'y t'ni moft. Aj, mirë, unë i mirë. Aj, mirë, unë i mirë. Aj, me detaj. Aj, me detaj. Aj, mirë, unë i mirë. Aj, mirë, unë i mirë. Aj, me detaj. Po, qëko, bobe? Po, i ti paske djenë kom? Boba, ja paska bo një të tërkuj. Qysh? Po kush për e vetë babën se? A i latë fjallë me utaku me ta. Zdi, tha nëse mundëm dalë nëse mbroma. E, shumë mirë. Nëse mbroma unë du me shku me full me ta. Dhe po e pysim drejtë se a do me martu me ty. Nëse thët pu, atë e pika bitim. Let del, ku del se tjetë dhe shtelë më kina. Po a mundëm i se? Tash mu me duhet me shkuje. Shijemi nesër mbroma këtu. Edhe në përshkaj. Hajt, lamë të mirë. Lamë të mirë.
O, brem! Brem! Ea, ea, se shkoj! Pasha zotin, bëtu t'na prej ti. Hiq, brem, mos ki del. Se du mja mor mirë ftyrën asoj. Mja ta shtë tesha të veshë, se mund mëllaj dresjit. Ki kujdes? Gjendu t'i gënohë mërë se mund më ndush dhe gjë. Pasha zotin, le t'ka lejkja dit. E mu muhe nuk i me mështi kësojtë. Hajde! Hajde se nuk u bu nomi! Gjithëm të kënohë për se mund më ndush, dëgjë. Ta shpëshkoj pa më shifna. Mëse le më afru, se me bu me morë vesh. Që i pukujton se me këtë kam e mbrit i qka. Rifat, rifat. Me kam po flet poshë zotin. I qka drejt që pojet ashtu ka dole zikur me kon hajnë. Ku me dit. Në ashtu edhe ka morë me vjetë dhe qka. A jam vënue. Vënue? Për qka? Ha, po. Ja, ja, nuk jam vënue. Si do t'ja bëjmë? Unë do t'qkaj vetëm dhe do t'a bije këtu. Mandej, ju dy mundri me bisedu ndër me veti pa. Po qfar bisede mëre? Na mëron famel gabita, po? Po, pa e nuk pëdan. Po thot se ma por do me full me ty. Ashtu po thëta? Ma mi është me bo ashtu si thëta jo. Besa nuk e ke i keq. Pro, t'i pritun këtu. A shkaj me morë vëshem. Ju dy, prit në aty. Nëse më dollë mu diqka, ju e dini që me po. Iktër. Shepre. Po a di që jetë në pëlqyje. O, du ma shumë se në më në teme. Ha, po zbër ashtu e domla të ratë. Domla? Pa i mund ka ratë domla. Nuk ka domën më të madhe se shikimi i syve tu. O, jojshë. O, jetë marë ty. Ja nuk kam tjetër jetën. Po më dhe i mërë bella. Po më baba më ka bun jetë për një tjetër djallë. Po kush është taj bre? Nuk e di. Po thënë gjallë shirit, me shkull. E pasha zotin, nuk i meron dorë të ati. Quet me muë. Ka po dëmë më quë? Ta, pa i drejtë shpija e më kësë me të kuftë. Molla, po zma bëhatë zes ditë, mo? Prej kësoj dite, ti e gruja jeme, ec! Ma mi be mi quë më sitë me më lidhë. Ajo, njerë të kom shtim dorë, e që be sa mo nuk kom e të quë. Nuk du me ik me ty, nuk du e. Po kushë të të pyce? Ec! Ja, që do me bo? Mos gabu më avru, se pasha zotin zorë, ndarë t'i qesë. Ka dalë pisnike, ka dalë, se nuk bo atë ashtu. Kapne. Thank you.
Așa e te? Po, unë jam kushini jo? Ne jemi vajzat e hallës Petritit. Kemi arë me tregu se a i është bo me rak shumë ty. A i shë Petrit është djali mirë? A më nëshme darë sot mora 4 mu taku me të? Nuk uzoj prej balit. Djali matë mirë se Petritin së më nëshme gjithë, a i shë. Ta ves nonën. Na ty të pushojmë pak. Qa punej? Qa kimi që për deshesh? Veshu, veshu se me bu më në po dikush në po zoti orë në bun. Oshë, pa i falë më nërë. A po më që me shku në pasat i druni? Po qka për dhe në tjej? Pa kam pun. Jo nuk bun. Bo mirë kaka, me pëshushtë në pak. Oshë, du me ti po flok të gjotë atë zezë. Nuk duhe. Nuk dënë? Nuk duhe. A me vishti shoqa do flok të gjotë atë zezë, bro. A nisim se u përbën? Pa, ashtu fuar e lungë goja. Nisim, nisim. Hajde shkuj. Ka përshkën. Ti. Ka dolet. A ti e ka nukum ki prit. Dhe ka pësaj. Ashtu. E të ishe. Mërë. Këtë ma mërë e volen. Po njësë në masti. E adresja abitet të qysh. Ljocka jam, veç pak, veç pak, ljocka jam, veç pak sa të shëqinë, së... E, për furë, që këke he zëtë në rrugë. Për anë më nëse, mu më pilë që e nga të furëta. Ljem rahat. Qka folje? A folje më dëkë. Po të thamë ljem rahat. O, që tu paska trash zoni, tu paska shterë si më konë sharë. Oj, oj, që... Kom pas dasht fërt. Po kur nuk du më dasht me t'grabit. Nëse bash dëm ti, pash mundesh edhe me shkua. Unë e pëlqoj me shkua. Hajta, po shkëm. Mil shumë me shku. Krejt ka t'uni kanë me lujt me mu hajgare. Kanë me thonë që t'janë. Oj, oj, që. Këtë kose pasha zëti zbë me shkua. Ullati. Mami, djeme mlo me shkua. Jo, asë po në kemë në shkua. Ula të. U, po zëtë ke që pas ke zëtë i në rujtë. Mërë, qëfar breqike është kjo? Qëka më dojtë qika që ka zonën si të mashkullit? Me dojtë në shku në basë që ati drunja, po më shënë? Jo, asë po në kemë në shkua. Loqë, ja. Ajk, ajk, ajk. Aj, mjerë, unë i mjerë. Paj ty, bene pasat dit. Paftir. Nuk mujta me duru mo këtë pështërsi tonë dhe ati budale. Ka dal, ka dal. Mos në ngota shumë. Këtë është mua marë fëtyrë, na? Qeni, biri qenit, bre. Vlon, asu nuk e ku morë me mendë se ku më bukshtu. Kushe ka morë me mendë se ku më mgradi bita i budale, zëdit.
Pra o ke dash me lujt hajdare me mua, eh? Vron. Vron nëse dën. Por më por me dhe gjo. Ti po thu se dënojshen. Keq është me dorë dikon që ty nuk të dën. Ku i ty nuk jam të të marrë vesh? E kom dash të ojshen. Kom qenë e trenë për te. Por e nuk ka dash. Por nuk më dën. As mu, bre vlo. Shumë herë kumë bisedu me te. Kam shku të ata, se ka gjerona e kam. 4 vjetë të kumë lutë. 4 vjetë kumë qojtë për te. Kumë qojtë si femija i vogël, a jam vetëm ka qish. Pro, ti e rifoti, ja? Kam ditë diçka për ty edhe për ashen. Kam zënë dogri rifatë. E din lahu për ty, atë ka po që e ti. E që a di budale, ju, nuk më ka po. Mirë, unë e përqej me shku ka të duhesh në qo se nuk i ka zë kërkujnën. Po e shosë e qenë ke burë. Mo si pash as ti kujt për këtë, që beje sa koft asë në kujtë këmja qilë. As Brahimi s'ko kuj me ka zë. Mo në zë besë. Besa. Besa. E ojshën? Qka me bu ma ojshin? Ta shina bu tre vetë? Bani qka te doni dy mes veti, mu mos me numrani. Aja, ja. Aja bashk për ata neve nuk përna doni. Zotin arujt, aja pun ka mor pun. Po e vallova i sotën me dek, aja gëzot. Dosën ban, lam të mirë. Pra kështu, s'ka është ndodhë kështu me mua, pa i valohi këp e daj ka ojshen, edhe tash e dënë. Po më bëmës me dasht ajo, pse unë me alon lahut? Me shku në shpime i kalëdzu në nënës, aja në gratën dështë e ka bëhë dhe në gati, po ma mirë me shkua. Kule ojshen? La bashkë mirë që erdhe. Ojshën e lëshua me shku në shpe. E kënë shumë me shkuë? Po ti e trenu pasha zëtën? La me zërë nuk bëhet kërgjë. Aja nuk në da as ty, as mu. Aja da një tjetër dhe ka më martu me te. Nuk ka mirë në dëmja marë fytyrin. Nga mirë se qka po të kam brëselim lejthia. I kështi të rejtë atje ku nuk e ke po zvenin. Ma ke morë qike në parasyve. Pasha jetën tem, pa të nëzirë këtë pëj unëve s'ka me lonë. Që plumë bëtë ja ku nëzirë, unë nuk du me qitë në ty, se e di se nuk je fajtorë. Por bone kalove pronin dhe afrove shpive tëna, ta dishtë se s'ke mu këthimu në kom tua. Ta është kome shku të shpia em. Kome morë tonë moshkujt e kabilesime. Dhe kemi morë të ju. S'kome posë mo familje të e tijeve. Kemi me ju borë rafsh me tuk. Fjallë të më ojo të fullë, bre djallë. Që e në po t'alo mërë ojshën. Por mësët e pra. So për ati mësë mërzit. Kome morë edhe mirë, bile. Jo, bele vëllë, asë mja bon aktë. Kushe ti, bre? Vlovi Hanifës jam. Ti e di shka i ke thonë asoj. Unë i mi gatshëm me folë me ty si me burë. Edhe besoj se burë shqiptare manë fjallën. Mos po du me thonë se nuk e mboj fjallën e dhonë. Shka po du me thonë unë, ti di e vetë, nuk di ma hi. Largoj atë pushkë se me atë nuk mund është me frigue. Unë e marë kam duhe. Ashtu është ta? E ta shjetë më pëlqyë. Unë e veç i rra me të regu se hani i fjallë gjallë. Dhe ti asoja ke dhonë besën. Lam të mirë. Lam ledhe metë. Hanifja shumë që ke mirë. Më së përzitin punë të mija.
dhe me besue se ai mundet me ba një gjëtir. E dion se mu e mdan, dhe nuk ka se si mi ik prej meje. Nuk është puna te aj, po te ti, t'ka dojt zoni, ta shkan me arme t'lit. Mu e bali nuk ka me mdan askon. Ku po e din ti kët? E di, aj vetëm ka than ashtu. Balin që e ka mun, se ka kush? A mos e din edhe aj për i fatin? Nuk e di, vesh një pas kalzu e Brahimi, aj me Brahimi një shok të mirë. Unë kom një se do t'jem t'ka tundit po dhe kanë me t'kip, e nëse nuk t'japin, ata e pas kanë banjet me t'grabit. Me m'grabit? A da s'nuk mune mi afru ku lëson, bile. E me do me artash kur kemi dalja shpis? Me artash? Piskas, bali vjene më shpëton. E, pse më rëzitësht ti për këtë ka qëfart? Jo, veç ashtu. S'kam shoqe. Si të edhe vetë, na imi shoqe, edhe nuk është mirë me më shef diqka prej meja. Mire ki. Pra me thonë drejten, po kom frikë për lahon. Për lahon? Edhe ne kom punën me testi kur se ti me rifatin. Jena për lah pak. A i fëtë nuë e ta shpëndi se po do me qipë ty. Qka e lëshu e këta njerës kështu? Kalë gjëmë dëgre. Mos i ka qumë se të me t'lypë? Jo, nuk i ka qua, por thuej ma mirë mës t'i qoj fare. Po ku me marrë me i thonë se? Ani po do me t'lypë ma spari? E mos dhashim? E mos më dhashim? Ka bobe me t'grabit? Hishti mos ki dertë për këtë. E... A i ke kaldu e që e donë? Po! Ani, qka të dhaj? Ta, të bre resilje bre! Ma i muni thirët, ka me thirë dhe duhe me fol me te. Po qysh, do me fol vetë me te? Hajde tash, mos qaj. Po, shkojmë. T'lutem, a ishte më ndima, t'lutem. Po, kam e të ndimuar. Vetit nuk po munde me ndimue, bile ty munde. Ose, vaj ose ku je? Që ku jam, qka u buaj mjera unë? Erda me kaldue, do të me ndimuri fotit. Me ndimue? Se qka ka bo? E ka grabit. E ka grabit ndo një qika? Jo, jo bre, a nuk e ka grabit askan, po ato kanë grabit. A te kanë grabit? Qysh more mundet me u grabit mo ashkulli? Mundet! Qysh nuk mundet? Lohë ka grabit para tisa urve. Lohë ka grabit, a? Qka po dëm lohë me te? Nuk kam shumë ku me hup. Po, qyqja, unë qyqja. Duna me i kalzu nanës. Qfar nanës, qfar drejse, du të me shpëturi fotin. Brahim, a ma së tranu dohen? Maraj nuk është tranue, po në rifoti po t'yve. E tranue, po sa vëtë në tranue, se pëndrishë nuk ishte me grabit mashkullin. E njëra, unë njëra. Kush jeti vre që vëm qëtë ka shumë citë në shush? Unë jem Hanifja. Pa ti Hanifja? Haj zëtë ti qofën ta thefë, edhe ti kifaj. Se unë tash? Se a? Nëjse, hajti shkujmë oqe. Po të marrë vesh. Mirë, po apo shkujmë? Ku me shkue? Duhet me shkujmë shpëturi fotin. Unë kur nuk jam ty të marrë vesh. Qka kaj nëse lahu e kaj grabin dhe një qik? Aj, mirë, unë e mirë. Nuk kam qore, pa i kalzo fije për pe. Po mas mirë, na kalzo fije për pe. Lahu ka dosh me t'lyp ty. E di... Mas ma prej fjollin. Thu se unë kisha me pranu me u taku me te. Dhej, se de. E la me dhe ditën edhe vendin kur keni me u taku ju. Rifati ju vesh në teshat femra, e u buk isha ështojsha. Mas pak herë dhe lahu edhe grabiti. E ka grabit se ka kutu që unë jam aja? Po, bash ashtu. Jani? Na duhet me i dolë për pora me i kalzue. Nuk kam mos e qka me i kalzue. As nuk e njo e as që du me njoft. Ajo është i trend për ty. Me orë ti nuk e vret rifotin. Jo, nuk duhe me orë. Po ka bën. Nuk përdo me shpëtu rifotin. Ojshe, rifotin tënd. Kush për të thotë që është imi? Gjitha kanë kaluar. Nuk kam shumë ku, apo vjena jo? Jo, a është mundu me ma marë mu eftyren. Ojshe, po ka bën. Rifotin ty dën. Jo, nuk duhe me orë. Tjetra nuk pasha zotin, mirë, unë pashkaj vetë. Hanife, a po ishe qa ku ka bo? Unë thejnë flëra vesh, se e qa ku ka bo? Nuk e di atë vetë, por a po vine dhe ti me muë. E ku me shkue? A ti e ku na thiri Ibrahimi, me shpëturi fatin që mos dritën me zveti. Po ti fe që nuk do me shkue, qka o botar kështu? Ku me ditë, ndoshta Ibrahimin e ka dërguer i fati? E ka marë mallin më po dhe e ka qitë këtë rënë.
Po tut namus puna zate dikun la o jem. Ma së bëm budal ke me taku e Ljahun. Ku ke ras ma të mirë. Mirë. Ta vi. Po shkojmë kështu si jemi. Ne duhet mungu dhe me zonë Brahim. Shkoj. A nuk duhet pa ardha? Me ndova se kjo ardhë me umahit. Po ku shko kësat me umahit me ty? Po etë se posha zoti ko me hungën të resi rifotin. Ja, herë gjalli mirë. Kofti mirë, mojti për veti. Nuk janë kërkun. Ma nuk jemi nevoj me lypë në përmal Rifatin. Të ktheheme. Ti? Pse edhe ti? Rifat, qka u bo? Ku meten ato dy? Shkun. O, shef, pse do shëmbal? Pse kam qenë budal. Unë ka rajt Brahimi se e në rëzik. Te ke mësu e kështu, a? Mu e kërkush kur që nuk unë kam mësu. Ojshe, ojshe a ime, pas ke dolë vetëm për muhe. Kam dolë vetëm me takua me thanë se e dhelpnak. Ke luajt hajgare me emnin tim. Shtrajt ke me pagua, shumë shtrajt. Mas falja shto ojshe, na i bom fjallë se si me orë me t'ly prej bolit për i fotin. A nuk i bom fjallë kështu a? Jo, i kam rapi shmanit, as mës gabon i mërë, se unë vetë bolit kom i thonë mës me mdhanë. Ashtu a? Të gjë mirë që po thamë. Mjaft kumprit, mës dash pune male, po mës po me ndonë se dy fise dhëtë me liftu për ty, ja? Qfar fisesh? Qka e t'i fol? Qka e m'të i fol? Qes qka e m'të i fol? Se li me Ljohu shku në për shtëpijat e dhejata me mbjerë burat. Kan me marë krejt moshkët e kan me dorë me liftu. Ko me bu gjau këtë dhe i njoj. Fiset kan me faru për ty. Më kështë e dëgju mu, nuk ishte më bu kështu. Kështë e me marrë të dhe ndashta, asë gjësë kështë e më bu. Por jo, ti nuk deshte, po lip djallë shëri. Rifat, mos fola shtu. Unë nuk kam faj. Kur të vjen pranvera, kur të piqen që shqit, ka me dalë në livad vetëm dhe ka me të prit të e u këthyve. O, shë ime, ka dalë të prej ku vetën, e të shajëm këtu. Kjo po bëhat gruja ime. Po e shë se po vjen vjeshta. Mande i dimni, e dhe pranvera me lule gjelbrim. Piqin që shijat, lavëru e në orat, edhe mu me duhet me punu. Kur të këthejen prej punës, kje me pret. Po, me pret. Me pret se është e imja. E imja. E imja! E imja!